Vetëm 6 persona kanë rezultuar të prekur nga koronavirusi në 24 orë të fundit, mes 197 qytetarëve që janë testuar. Rastet e reja janë shënuar në Tiranë, Kurbine, Kruj, e tashmë Bashkia Krujës, është zona me numrin më të lartë të rasteve aktive në vend, pasi ka 91 qytetarë të infektuar me koronavirus. Që nga fillimi i epidemisë dhe deri më sot, janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 në të gjithë vendin 795 qytetarë. Por në këto momente, pothuajse 67% e tyre janë tashmë të shëruar. Gjatë 24 orëve të fundit, një tjetër zonë e Shqipërisë rezulton me risk të ulet për transmetimin e virusit dhe kjo zonë është Fieri, duke çuar numrin total të shëruarve në 531. Ministria e Shëndetësisë sqaron se pjesa më e madhe e të infektuarve janë asimptomatik ose po ndiqen nga mjeku i familjes. Ndërkohë që në dy spitalet COVID aktualisht janë shtruar 33 pacientë, 7 prej të cilëve në terapi intensive. Pavarësisht se nga e hëna do të kemi një lehtësim tjetër të masave, Ministria e Shëndetësisë i bën thirrje të gjithë qytetarëve që të vazhdojnë të ndjekin rregullat dhe masat e ndërmarra deri tani, të cilat lidhen kryesisht me distancimin social dhe fizik, dhe pse jo dhe me ndjekjen rigoroze të rregullave që lidhen me higjienën personale. Ndërkaq Ministria e Shëndetësisë e Mbrojtjes Sociale ka shtuar një shërbim të ri, duke ofruar këshilla psikologjike për qytetarët që kanë ankth apo shqetësime të tjera si pasojë COVID-19.